Rikthehemi në studio me mysafirin ton të ftuar Blerim Krasniqi. Mirëmbrëma Blerim, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjetë. Po e nisëmi ku basketbolli Kosovës ka përmbyllë edhe një kapitin të veprimtarisë për edicionin 2018-2019. Më të na jepni një vlerësim të përgjithshëm gjatë këtij kampionati? Po, fillimisht t'ju them që ky kampionat përfundoi them pozitivisht, duke u bazuar në disa lojra cilat u treguan në përfundimin e play-offit dhe në veçanti këtu kisha me përgëzu ekipën e Raovecit dhe normal edhe gjithë stafin e Raovecit. Tu ju bazu edhe në atë, e kom cek edhe ma herët, në atë palestrën fantastike cilën si vjetë dhe tërtuan dhe startuan dhe përfunduan kampionatin në një palestër fantastike. Përveç asaj, ekipet cilat mundemi me i cek që kanë qenë të sukseshme janë Raovecit, që në ka befasu kënë shumë, mandi për Prishtinën e kemi cek edhe ma herët që zëmë bajë Prishtina edhe nga fillimi është favorizu dhe ka qenë për mua dhe për shumë tjertë ka qenë favorit absolut, ku edhe vërtetojnë dhe në kampionatin e regullt korin e rezultat edhe korin e sukses të papërsëritur më parë, që përshamon në gjitha gjirot në 28 takime, 28 fitore, dhe kjo është një rekord që edhe është pritur nga ona e Zëmë Bajë Prishtinës. Nërsa saj për këtë ekipeve tjera, një përshtypje pak ma të unë kom qenë ma, kom prit për të shmërisë të mija, kanë qenë ma të mëlajat të Golden Eagle Yllit, pastaj të Trepqes, pastaj të Bashkimit. Mirë po, si do që tjetë kë kampionat në fund përfundoj me merit Prishtina u bo kampion, dhe nikosisht në finalin e play-offit me merit po ashtu Raovecit e siguroj të jetë finalisti play-offit të këti sinore. Fillimisht po ndalemi në basketbollin e meshkujve, për çka mund të bëhet mend më së shumti? Po, duke eliminuar, them, Prishtinën nga kjo konkurencë, që thjesht edhe njërë po them, s'ka pas konkurencë të denjë, në asni aspekt, në asni aspektin organizativ, as financiar, as fond lejtarve, pasaj Prishtinë e trashigoj, Zëmë Bajë Prishtinë e trashigoj një kontinuitet të forës mirë nga rinë ndërkombëtare, ku aty veç bërë një, thëmë ashtu, një ngritja cilësisë formës në nivel matë lartë se sa ekipet tona në kampionatin tonë nacional, dhe befasirat kanë shmeth prapë edhe njerë për përsëris ishen Raovecit, mandej Ponte Prizreni, e cili po ashtu si një debitus të në Superligë, e arsvetoj jo vëtëm që i arsvetoj përshmërisë, po edhe i te i kalojnë në disa takimet që ka të regu shumë basketbol cilësorë. Pastaj Raovecit, Golden Eagle Ylli, për mua nuk i ka realizu përshmërisë që kanë qenë, kom pritë ma shumë prej Golden Eagle Yllit, po ashtu dhe prej bashkimit mirë, po duke u bazuar në problemet financiare, pastaj në ato që janë trashiguar prej stinorëve matë përparme, bashkimi, Trepqa, kanë pas problemet, them ashtu të trashigura prej kampionateve tjera, kanë pas problemet financiare dhe ato ju në reflektu edhe në formën e tyre dhe në gjatë kampionatit. Soj për këtë ekipës Lipjanit, Lipjani pasi që Boreja veç, them ashtu veç formalisht ka qenë pjesë këti kampionatit, Superligës, ajo veç shumë herët është përshëndet nga Superliga, ka qenë, them ashtu kushtimisht vetëm për mos me qenë kampionate me ekipe tek, po qift që në asë një moment gjatë javës mos me pasë pa ushtë njëna prej ekipe, e kështu që me gjithate rënditja në fund të kampionatit është si që ka rjedhë dhe kampionatit. E mira e prapë e basketbolit këtë veta, po une kom zakon me thonë, shpëtimtari i
projektisti nori ka qenë edhe njërë për përsërisht Rau Veci, i cili përveç organizimit shumë të mirë, palestrës jashtë zakonisht mirë, mund ka befasu edhe me mënyrën e shikushmërisë, numërit të tyre, rekord për te që kanë qenë, se kom qenë prezent gjitha ndeshët që i ka zhvillu si një koqirë dhe ajo i ka dhënë një them, një bukuri, i ka dhënë një kualitet tjetër këti kampionat, se ne edhim që pa shikush dhe pa anime, atëherë edhe sporte nuk e ka atë gara, nuk e ka atë efektin e vetë. Kjo e ka shpëtu të themashtu, se edhe këtë vetë kemi pasë shumë probleme me shikushmërinë kampionat tonë dhe kjo në bëndë që stinorin që vinë nga kampionatet, që pësojnë duhet me mendu në një organizim matë mirë dhe me i josh shikusit që me qenë shumë ma prezent edhe numër matë madhë në palesa tonë. Por filloj pak me skuadrën e Zemovajt Prishtinjes, ku ka fituar titullin dhe gjithashtu Kupën e Kosovës. Po kjo skuadrë dhe shmua dhe në arenën ndërkombëtare, që ka vëqen një paraqitjen e si veçme të skuadrës nga kryeqyteti? Po une kam cekër ma parë që Prishtina e si vjetë ka hyrë shumë ma serioze, ma e pregaditur, ma me një strategji të theksuar dhe fillimisht une pasi që e kryja dhe unë vetë zeja në trajnerit një ekip kër përveç që është mase domosdoshme ajo ana financiare, atëherë duhet edhe në aspektin organizatim me qeni nivel matë lartë. Zyrtarët e Zemovaj Prishtinës si vjetë kanë bo një punë shumë të mirë, duke filluar nga përgjelja trajnerit Molla Omerovicit, ku dhjetë që për shemëll, kreatori i rezultateve gjithave në fund është trajneri, i cili e bën grumbullimin e lojtarve, zgjedhjen e tyre, pas taj punë e trajnerit gjatë mirëvajtjes të kampionatit, dhe këto gjitha e në bën në kontinuitet, dhe Prishtina, si që është masë mirë të si vjetë, Zemovaj Prishtina në ka befasu kanëshëm, me arritjen e një suksesit, thama shtët në sportë kolektive, dhe pa përsëritur më partë në A, është kvalifikur në mesin e 8 ekipeve matë mirat e Europe Cup këtë vit, dhe është për mu përgëzu, është për mu lavdru, dhe pra po them, Prishtina ka dalu edhe në aspektin financiar, dhe Zemovaj Prishtina dhe është për rëmbullaksu e gjitha me këto rezultate. Pa mos e haru edhe sukseset që i ka korë në kampionatin tonë nacional, fitu si kampionatit, se dhe fitu si Kupës i Kosovës. Raveci e thatë edhe ju që ishte befasia këti kampionatin. Në tregoj me shumë rrëth historisë që ka pasur si vjetë pas Raveci. Po, shqyqoni, neve kemi cekë edhe ma parë që na lëngojmë shumë në infrastrukturë, kemë probleme shumë të theksuara në infrastrukturë dhe kur dim që loja basketbolit edhe sportet tjera me dorë është e pa mundër të zhvillohen nëse nuk kemë palestra dhe kushtet atëherë na cungohen për ta zhvilluar një lami në këtë rast lojën e basketbolit. Të Rau Veci u bo një punë e mirë me hapjën e palestrës, një palestrë fantastik dhe prapra thëmë shumë moderne, shumë e bukur. Pastaj edhe Rau Veci pastaj arriti që në aspektin organizativ të ngrit nivelin, të konsolidohet si ekip, se viteve ma parë ka pas probleme jashtë zakonisht të mlaja, se zakonisht ka lujt lojrat të vësini koqiri ka lujt të jashtë, i ka lujt në Gjakov, kështu që ka pas probleme shumë të mlaja. Me këte, po du me thonë që me palesën e reguluar dhe me organizimin që ka bëhe dhe përzgjeden e lojtarve që ka bëhe Bojan Loci me kryesi, është dëshmu që Rau Veci ka të regu jo vetëm lojrat bukra, po ka qenë vërtet konkurent idej për gjitha ekipet. Edhe kështu e vetë Mira Oveqe në takimet përfëndimtare të play-offet, ka rritë që ti kryoj, ti bëj një vështërsi Prishtinës. Po, Prishtinën të fitoj dhe t'ja bëj një humbje Prishtinës gjatë kampionatit. Kështu që Rau Veci prapë thamë është befasi shumë e kanshme, shumë e mirë dhe është një model i ri, se si mundet edhe ekipe tjera
me u organizua dhe me ngritë cilësin, edhe pa shumë mjetës apo financës si i kozëm, vaj Prishtina. Julio Shtuku, është u veçuar një ndër skuadra që ka për të bërë konkurrencë më vajtë Prishtinës në tërë kampionatin. Mirë po dështoj në play-off, ku ka qenë dështimi kësoj skuadre? Po, shiqoni, duhet të me e këqyrë prej aspektit të kualitetit lojtarëve që në momentin e pikrishëm në edhim që në ZMBJ Prishtinë janë të grumbulluar lojtarët matë mirë kualitativ që egzistojnë për momentin Kosovë, se ata vendorë, po ashtu edhe lojtarët të cilet legjionarë, cilet i përfortësojnë ekipetora dhe tona dhe ekipa e Prishtinës ka në këtë aspekt ka dominuar dhe ka qenë shumë e organizume. Na mos të harojmë në asë një moment që në radhët e ZMBJ Prishtinës kemë një lojtarin tonë matë mirën Dardan Berishën, i cili e banë diferencen në gjithdo moment të pamvarsis në cilën ekipë është. Pastaj është edhe i zhargoni basketbolistik sportiv që sa bankinën si e kjeti me lojtarë cilët kemi i zanëncuë dhe kështu që sa ma e begatshme është bankina, atëherë mundësia në këtë aspekt ZMBJ Prishtina ka dominu me lojtarë kvalitativ dhe është pa që me mundësia për me bo ato rotacionin e ndrimit lojtarëve në krahësi me Rao Vecin, Prishtina ka pas ZMBJ Prishtina shumë atë madhe, Mulla Omerovici ka pas mundësi matë mlaja me bo ndryme, me bo ato rotacionet nevojshme që janë domosdoshme në lojën e basketbolit dhe nukësisht Bojari është penalizun Bujardocin këtë aspekt se edhe kapiteni ekipet, si që dim, është lëndu Grapsi që ka qenë për ekipen e Rao Vecit vërtet një handicap i madhë. Kështu që kjo e bënd të tërën që me favorizu shdo moment ekipën e ZMBJ Prishtinë. Po s'do me thonë kjo që në një vetë knaqësi e ZMBJ Prishtinës dhe një motivim ma i madhe dhe një, të them ashtë lojtari 13, këtë ras lojtari 6 në basketbol i Rao Vecit, bërë që në Rao Vec Prishtina të apsoj humbje në parkën dhe Rao Vecit në kampionat. Kështu që pra po them, kjo është petoj një farforme kampionatin që e mështë ketë, se nuk është në aspektin sportive dhe pozitive që në ekip para prakesh, para fillimit kampionatit të jetë favorit absolut, se atërveç krijuat një farë, të themashtë, jo interesim i madhë për me ndjek që si që është përshemë në këtë stinohë në kampionatin e futbolit Kosovës, ku dhe në gjiron e fundit nesër nuk dhjet se kush do tjetë Feronikoj apo Prishtina kampion. Bashkimi si vetë ka patur shumë problemet të cilat tikon edhe në rezultat. A është realisht vendi 4 të për Prizrenasit? Po, shiqoni bashkimi ka pasë shumë, themashtë, ngritje dhe ramje të formës, pikrisht të ju bazun ato problemet cilat i ka trashegu për i vite të përpar me ato problemet financiare, pastaj mos mundësia e konsolidimit me lojtarë ma kvalitativ, penalizimi mos me mujtë me marë lojtarë të huaj ma kvalitativ, dhe krejt kjo e ka bëtë që bashkimet balafashuat me shumë problemet natyrave të ndryshme, jo vetëm të përgaditjes të ekipes. Kështu që me gjitha te, pas këtyre gjithë problemet që ka pas, mund të them që nuk ka qenë jo sukses të jesh, se me gjitha te ku të jesh të pjesë e play-offit, atëherë të hapët edhe një mundësi në garat shtetë që të tregosh kvalitetet mirë, po bashkimi këtë kampionat ka pas problemet mëdhaja, nuk ka mujtë me dhe si duket ajo si fitusi titullit të vitit kaluar, disi i ka përkufizu gjitha edhe nuk ka arrit me o se në sport ma vështirë është përsërit rezultatet e vitit para prakë se sa të bëhësh një hera, po të them, kampion. Kështë që e ajo të regonë që sa je në aspektin organizativ e përgaditur, sa je e mobilizuar dhe a ke mujtë me majtë grupin, a ke mujtë me majtë lojtartë
në nivel që me përsërit rezultatet e viteve të kaluara. Këtë që po e bën vazhdimësi Zhëmobaj Prishtina. Trepqja nuk është më aja dikurshme, ja. Po e më nga rivaliteti i dikurshme, që ka pëndodhë me Mitrovica? Për shënë, une Trepqen kom pas dëshire dhe kom gjithë një kom aludu që Trepqja ka kvalitetet e veta pikrisht duke u bazuar në lojtarë të vendor, të themashtu, kryek puti ka lojtarë vendor, shumë kvalitativ, mirë po, si duket edhe Trepqja po ka probleme shumë të mëdha financiare dhe pastaj po kryo taj dispariteti i mundësive dhe i dëshires. Kështu që në kontinuitet të lojtarëve dhe grumbullimit tyre, duhet edhe në aspektin financiar me mbri mu konsolidu një farë forme, me gjithë ndo një sponsor apo një formë tjetër të sponsorizimit, barem sa do ku do këta lojtarë vendor me pas një pagë, thema shtë minimale, sa i përket lojtarëve vendor pas Prishtinës, Trepqja është ajo që une e favorizoj me lojtarë ma shumë të kvalitativ vendor që ka dhe me një organizim më të mirë, me një ndihmes financiare, farforme, dhe gjindet ajo, mbetet për të diskutuar dhe për të parë, Trepqja ishdasht edhe ka kvalitet që në vitet që vinë tjetë një ekip shumë serioze, se Trepqja në dim ka qenë ekip shumë kvalitative, vitet edhe më të përparme dhe konkurente në gjdo vitë, kështë që jasë një vitë Trepqja nuk ka ka ngecë me mbetë jashtë play-offet. Qaj ka ndohë për shemë si vjetë e rënditur në pozitën e 5, që ka pas shumë, të them ashtu, batica në formën gjatë zhvillimit kampionatit të regullë, pas të jashtë play-offet. Shtu që shpresoj dhe besoj që Trepqja të konsolidohet, të gjenë sponsora ma serios, që të kanë me përkra dhe përsilë e kipin e Trepqja, dhe Trepqja mund tjetë shumë letë se ne dim që shumë lojtarë të Mitrovicës edhe Trepqës janë në për ekipe tjera, kështu që ata mu grumbullu në ekipe në Trepqës, atër vërtet këshën me qenë shumë një ekip shumë serioze dhe shumë kvalitative. Njëjtë e bëfasis e Ravit i ka qenë e skuadra e KB Ponte Prizrenti, cilë e the edhe me parë. Në të rego me shumë rrë dhe kësaj skuadre. Për shëqoni, tështë pas aty në problemeve që janë shfaqë të bashkimi, atëherë është hapë një mundësi edhe një dritare e re për lojtarë cilët kanë qenë pjesë e bashkimit apo një ekipës tjetër që me dëshmu kvalitetet të tyre si lojtarë dhe thema shtu nëse kanë qenë një farforme minutajë atyre në ekipët e bashkimit për tjera të cunguara. Shtu që u është dhe një mundësi e re në Ponte Prizreni, ku aty Ponte Prizreni ka bo një punë të ju bazu në një periodë shumë të vogël të themelimit klubit, thëmë një vetë apo dy, së për di saksisht, po, dy vite po bjenë një vetë në ligën e parë, pas të e Superligë, me organizu nivel të tilë është për gjdo inkurajim edhe për lavdat dhe i përgëzoj gjithat zyrtar të Ponte Prizrenit, po ashtu edhe Arnor Rifatin, i cili ka rritë të mobilizoj dhe të i grumbulloj gjitha të lojtare, Urim Zemnelin, pastaj lojtare tjerë cilet kanë lujtë për ekipet tjera, po ashtu edhe përforcimet nga jashtë i ka bo të qëlluar, edhe Ponte Prizreni ka qenë këtë vetë vërtet një befasi e kanshme, e cila po ashtu edhe ato mundemi të afusim në atë rangu në befasirave të kanshme, dhe i ka dho një themashtu një bukuri, një kvalitet Superligës këtë stinorë. Cilësia e Zhëmobajt Prishtinës u vlerësua shumë lartë edhe nga ndërkombëtarët, nga sport njohësit e ndërkombëtarëve të këti sporti. Madje, ekipi nga Malizi që mbanë pjesa në Euroligë Budućnosti e ka bërë një kërkesë një skuadër të jetë, që një skuadër nga Kosova të jetë pjesa ABA Ligës. Si e vlerëson këtë? Po, kom dëgju këtë lajmë, është shumë për mu përshëndet, është një lajmë shumë i mirë, po une pak jam skeptik se duke u bazuar që ekipet nga Serbia gjithni kanë qenë kunder, që një ekipe jona apo tjetë pjesë e kësaj, them, ABA Ligë, kjo ABA Ligë është një trashëgimi esh Ligës Jugoslave të viteve të Jugoslavisë, para shpërbërës të Jugoslavisë, dhe kjo si ideja është fantastike, kishme qenë shumë e mirë, po prapë po thamë jam skeptik se ekipet nga Serbia kanë dikim shumë të malë,
në këtë ligë dhe ata nëse veç kushëzojnë me të rreqin e tyra apo ku ta dijon, atëherë vërtet kome qenë problematike, mirë po dhe, kjo si lajmë, kjo si një kërkes nga budëshnosti i Podgoricës është shumë pozitive. Ne e dim që ekipen e Podgoricës edhe Malazijas, shtetin Malazijas e kemë mik të vërtet dhe pse jo kjo nëse këqyrët në aspektin sportiv kishme qenë shumë mirë, po ne dim që ende politika ka shumë dikim të madhë në sport fatkesisht dhe unë prapë mendoj nëse veç nuk ishëm arrit se me gjitha te, Zemobaj Prishtina ka dëshmu vetën, po sa që rëshën që të vitin e fundit që ka rrit prapë thëmë se për përsërit shumë herë në nivel shumë atë lartë organizativë dhe financiarë që shumë e rëndësi se pak të dyja nuk mund të levizish për para, atëherë me pas një mundësit, thema shtu plan i B, ashtu qujtur, ku egziston edhe ABA Liga B, ku unë mendoj që nëse veç të bëjmë kërkesën, se kom dëgju edhe presidentin e një promoncim ka pas Vleran Stavilecin, presidentin e Zemobaj Prishtinë, cili na ka surprizu me një lajmë që gjithë na sportdashës, po sa qërish në atë basketbolit të dëshirojmë që shumë shpejt Zemobaj Prishtinë të shojmë në ABA Ligë. E ABA Liga kishme qenë vërtet shumë mirë se arse për basketbolin tërsi, për Zemobaj Prishtinën edhe për sensibilizimin e sportit tonë në tërsi të Kosovës. Po si do që tjetë, kjo mbetet për me shiqu se këto si do të shkojnë, këto ne edhim që edhe ishë Republika tjera, që Jugoslavisë janë pro kësa ideje, unë e mendoj Slovenia, Kroacia, Serbisa dhe Bosna. Maqedonia dhe Bosna, është pak këto gjitha tjera që janë pro, po prapë them, për asaj skeptit që kam, ende Serbia edhe ekipet sërbe kanë shumë dikim të madhë në vendimet që binë në ABA Ligë edhe në Euroligë, se do që tjetë. Po dalin pak të basketbolli i femrave, po klubi basketbolistik e Prishtina e femrave ka bërë historinë, pas ka fituar titullin, po gjithashtu ka fituar edhe kupën. Na e bërë një vlerësim rrëdh kësaj skuadre? Po, si vjetë, po ashtu në kanë kalu vite, si vjetë viti që jam pas në konkurencën e femrave, ka pru vërtet risi dhe kjo është për të inkurajuar dhe për të lavdruar. Pikrisht, pakës është, janë vetëm dy ekipe cilat janë rivalizu njëra me tjetërën, Prishtina dhe Bashkimi Mirë, po si dhe që tjetë, kjo vit ka qenë ma interesant, duke ju falë dy ekipeve cilat kanë mbrimë organizu Prishtinës dhe Bashkimit në një nivel ma të larë dhe pashtu kanë shfryzu mundësit me lojtarë të huaja legionare që se ne dim që në konkurencën e femrave është një stagnim, të thëmë ashtu bajak disa vite ku vajzat tona nuk kanë pas asë mundësin të shofin se si duhet të dukej një vajz, një kvalitative në lojnë e basketbolit. Shtu që është buë shumë mirë që janë sjellë të vajza në dy tabore, si në Bashkim edhe në Prishtinë, këto Amerikanët, cilat i kanë dhënë një bukuri, i kanë dhënë një kvalitet, i kanë dhënë një seriozitet ligës në tërsi, edhe janë, të themë, si modele se si duhet të punohet, se si duhet të punojnë edhe vajzat tona, në një, se Gjermetani ka qenë, të themë, ashtu ma tepe si rekreative, sportive, po fatkesisht kjo ka qenë përshkak edhe mos interesimit ndaj ekipeve të konkurencen e femrave të vajzojnë basketbol, që po tani duke kaluar vitet dhe me këto përforcime që është bënë këtë kampionat, është ngritë kvaliteti, interesimi, një kostisht edhe unë e kom qenë gjitha ndeshjet i kompulsimeve dhe mendje dhe që am ka befasu për mirë, ka qenë edhe numri i shikueshmërisë që veç ka fillu më ngritë, se mos të harojmë që këtë kesh, nëse së mund është kesh kvalitet, atëherë barem të kesh rivalitet, e ajo e bën interesant edhe e bën majosh asë ndeshë. Kështu që në fund Prishtina me merit e ka fitu edhe kupën edhe titullin, e ka pas ekipa e Fidan Shatrit, ka pas, themashtë, mundësina e rotacionit të ndrimeve lojtrarës ma shumë në bankinën e ti, ka pas
atë mundësi që në ekipën e bashkimit Komre që kanë mungu lojtare ku kishe mujti me e koridimna që në me bo ndrime adekvate dhe me bo atë rotacione në nevojshëm. Ku e dimna që në play-off, unë zakonisht e kom me thonë play-offi është një maraton edhe një kaptin veti, krejt një garë e posashme në krahasim me kampionatin e regull, kështu që ajo ekipe cila ka mundësi ta bëjë atë rotacione, cila ka numerikisht lojtare më të mëdha, atëherë ka një farë favorit dhe mashtu e këtë e ka pas me Prishtina dhe ka shfryzu maksimalisht dhe plot me merit është bërë kampion në konkurencën e femra. E the dhe vetë se vetëm bashkimi ka qenë e cila i ka bërë konkurencë pasi këto skuadrët e tjera kanë qenë një të mirë në pjesën aspektin organizativ. Por është duke flitur se një skuadrë nga Kosova do të marrë pjesë në garat të kombëtare. Sa është e vërtet kjo lajm? Po, kam dëgju, po une tash pak jam, s'po di, jam pak skeptik, na kemi pas një eksperiencë jo fort mirë viteve më parë, ka qenë një ligë e quajtur, juve ju kujtohet, ndoshta po jeni tri, po gjeneratës pak më të vjetër, Trokall Liga e quajtur, e cila me një ekipe jona ka marrë pjesë në këto gara, kanë qenë ndërkombëtare në konkurrencën e femrave dhe ajo disi për mu ka qenë ju e qelluar se aty janë promovu gjitha lojtarët huja dhe trenerët huj, kështu që pas përfundimit të ati, thoma ti, ekzibicionit të aqua, ashtu se për mu ka qenë ekzibicion, atëherë basketbolin konkurencën e femrave ka pësu një fiasko. Edhe është zhduk në thuja se krejt nga kështë që duhet me pas shumë kujdes këtë aspekt, mos me shku, po pa ndonjë projekt, pa ndonjë strategji që vetëm të shpenzohen mjetë, mos të profitohen ma zhë. Unë mendoj që duhet të pritet e pak mirë, po me gjithate, nëse bëhet një paralogaria, mos të harojmë që na nuk kemë shumë, e cikë dhe maherët, nuk kemë na shumë lojtare kualitative në konkurencën e femna, kështë që mos është pra po thonë pak herët, nështë po si do që tjetë, tashtë më kohrat vetëm me qenë pjesë e një ligja, apo ku ta diju në qëfar tjetë ajo komerciale, apo ka kalu, duesh përveç pjesëmarjes, duesh të kesh edhe prezentim dinitoz, jo vetëm me marë pjesë, me bo shpenzimet kota, e profitimet me qenë. Unë mendoj që duhet me u analizu pakës ma mirë, se di po, dëshira ime është normal që unë jam pjesë e basketbolit, si në konkurencën e femra, ashtu edhe në konkurencën e meshkujve, kam qef në kondëshirë nivelli më të lartë, ami po ekipet tona, mirë po, mendoj që ende nuk e kem nivelin e duhur në konkurencën e femra. Kështu që po mbetët të shqyqohet që si do të dalit nga kjo ide. Përëndin, falemderit që ishe pjesë e misionit tonë. Falemderit për ftesën, ishte knasë si.